الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومولاه تداش فلزر تندر ورا موترا بس ماذا إن الله أجري من موت رمضانيت الله تعالى تصن جتو إبادة جات كتي موت بكوار الله قبول توابن نيفا ذي يوفا سباش كو تجيد وبربانور وتجنيتت الله تنابون أمين ولزر موترا نديت ته موت رمضانيت يان تره مومنت تي پر ته رندسيشم مي vlej shumë të madhe që duhet përkushtuar rëndësi dhe shfrytzuar maksimum. Tre momente, tre kohra ose tre orë shumë të rëndësishme. Së paku mos haro, mos lejo që këto tre momente të të ikin pa shfrytzuar në një ditë për ditëve të Ramazanit. Momenti i parë, pas namazit të sabahit deri në lindjen e diellit. Pasi që ta falish namazin e sabahit, ri qëndron në vendin ku e ke falur namazin, lexo Kur'an, luto Allahut, bën dua, kujtoj Allahun, deri sa të lindë dielli. Pastaj, pasi që të lindë dielli, fali dy rekat namaz. Shpërblimin e ke, sikur të ke shkryer haxhin dhe umrën. Ke parasysh, për çdo ditë në muajin e Ramazanit, duke qenur në shtëpi, ty të jepet mundësia të kryesh haxhin dhe umrën. Si në këtë mënyrë. A e fale sabahin, qëndron në vendin bon sabër, lexo Kur'an bon dhikr luto Allahut, pasi që të lindë dielli, pastaj fal dy rekat namaz, fiton këtë problem. Momenti i dytë ose koha e dytë, pas namazit të iqindis deri në prendimin e diellit, në veçanti para prendimit të diellit, pra në kohën e iftarit. Është koha ku njerëzit janë të angazhuar me përgatitjen e iftarëve, ushqimeve, dhe është koha ku njerëzit mundohen të kryejnë atmosferën në shtëpitë të tyre. Mirë po fatkeqësisht, shumica e njerëzve neglizhojnë këtë kohë. Është koha ku bëhen kabull lutjet, është koha ku pranohen lutjet, është koha ku nuk kthehen lutjet. Lutja e agjërusit në këtë moment nuk kthehet. Prandaj, ti që ke nevojë për evlat, para iftarit çtoj lutjet e tua. Ti që ke nevojë për pasuri, para iftarit çtoj lutjet e tua. Ti që ke nevojë për shëndet, para iftarit çtoj lutjet e tua. Momenti i tretë, pas syfyrit deri në ezanin e namazit të sabahit. Momenti, koha më e mirë për istighfar, për të kërkuar falje për Allahut, është pas syfyrit ose në kohën e syfyrit. Masi që të ashtë syfyrin, bëni istighfar, kërko falje për Allahu te bareke ve teala, sepse Allahu i ka cekt në librin e tij besimtarët e devoqët të cilët kërkojnë falje për Allahu të bëjnë istighfar në kohën e syfyrit. Allahu na falt e na mëshiroft. Për të devoqëmive, Allahu na boft. Allahu kabul këtë ibadet na boft. Në gjennet me Resulullahin na bashkoft. Wa akhiru dawana, anilhamdulillahi, rabbil alemin.